Procesi për marrjen e azilit në SBA i zgjati 15 vjet. Bordi apelit për emigracionin në SBA vendosi në favor të çështjes së azilit të gazetarit meksikan Emilio Gutierrez Soto. Ishte një pritje e gjatë me shumë zhgënjime, por tani ndihemi lumtur dhe mbi gjitha jam shumë mirënjohës. Me sento contento. Gazetari iku me djalin e tij drejt SBA-s në vitin 2008. Pasi mori kërcënime me vdekje për shkak të raportimit të tij mbi korrupsionin në ushtrinë meksikane. Me të mbritur në një pikë kufitare në SBA, ai kërkoi mbrojtje përmes azilit. Kjo filloi një proces shumë të gjatë dhe të padrejtë gjatë së cilit ai u arrestua dy herë, pavarësisht se nuk ishte shkelur asnjë ligj. Pra kjo ishte një luftë e madhe për klubin kombëtar të shtypit që i ofroi përkrahje dhe një sër organizatash të tjera për lirinë e shtypit. Në një ngjarje në Washington ku ishte ftuar të fliste për rastin e tij, zoti Gutierrez Soto buzqesh flet me gazetarë të tjerë dhe her pas here i mban lotët teksa falenderon njerëzit që ndihmuan përgjatë kësaj rruge. Ndihem jashtëzakonisht mirënjohës për avokatët dhe për gazetarët që më ndihmuan. Mbrojtësit e lirisë së shtypit thonë se udhtimi i gazetarit meksikan deri te drejta për të jetuar në SBA tregon se sistemi i imigrimit duhet të ndryshojë. Ata duan mbrojtje më të mirë për gazetarët në rrezik që detyrohen të vinë në SBA për arsye sigurie. Ajo që po kërkojmë është që më shumë demokraci perëndimore të bëjnë atë që e ka bërë Kanadaja, që është krimi një vize speciale për punonjësit e të drejtave të njeriut, e cila do të përfshin të gazetare që janë nën kërcnim për shkak të kësaj lufte globale ndaj demokracisë. Një sistem i tillë, thot ajo, do të garanton të sigurinë e gazetarve dhe do t'i ndihmon të ata të kthehen në punë. Kjo më të vërtet është përgjigja më e mirë për diktatorët, që do thot, ju mund t'na detyroni të ikim, por nuk do t'na mbyllni gojen. Hapi i fundit për gazetarin Gutierrez Soto para se t'i mbri i leja banimit të përhershëm është dalë para një gjyqtarit të emigracionit në mars për të marrë zyrtarisht letrat e tij të azilit. Aktivistët e lirisë së shtypit thonë se do të jenë në krah të tij.